Miq të Piskut, ju përshëndes. Sot flasim me zotrinë e nderuar, zotin Dilaver, për sa i përket situatës, një ngjarje që prej disa vitesh është komentuar, por ne deri diku e quajtëm të zgjidhur ose të harruar nga drejtësia shqiptare, nga ajo se çka bëhet fjalë për çështjen Babale. Më në fund, le të themi u gjeti lloj zgjidhje në interese të ndryshme. Unë dua një pasqyrë tuaj për sa i përket ati vendimi që u ndërmor që Ervin Saljani dënohet për kallëzim të rrem për sa i përket çështjes Babale. Nuk është kallëzim i rrem në thelb. Çfarë kanë quajtur ato? Në thelb nuk është kallëzim i rrem. Çai, domethënë pavarësisht mënyra se si e ka bën, prapë duhet të bindemi që ai kallëzim i rrem nuk është. Ai ka shkuar në fakt në burg. Unë nuk kam lidhje me Saljanin, vetëm me ato mistrecëliqet, ato vëgësirat, ato kukriq leqet që ben Saljani. Po kur e shikon që çon një njeri në burg, një drogaxhi në burg, një drogaxhi e çon në burg. Një drogaxhi që çon. Ajo nuk është diçka e rrem. Për të zbuluar të vërtetën do bësh të pamundurën. Edhe atë që nuk lejohet. Thënë ndryshe, në Kur'an, imaginoni ku është Kur'ani dhe ku është ligji jonë. Në Kur'an është shkruar që në qovë se nuk ke rrugë tjetër edhe haramin përdore se bëhet halal. Imaginoni pra, kur shkon në Kur'an dhe thuhet edhe harami bëhet halal kur s'ke rrugë tjetër, imaginoni ligji që se çdo të bërë, të gjitha duheshin përdorur. Pra, me këtë që ka bërë Saljani nuk ka asnjë lloj gabimi ose shkelje, le të themi, ligjore për sa i përket. Ai ka shkelur ligjin sepse nuk i ka dalë përballë, i thotë në parlament. Dhe duhet shkojnë burg. Saljani ka denoncuar dhe në parlament, është hapur, është diskutuar shumë edhe çështje Babale. Dhe duhet të shkojë në burg sepse nuk e kanë ndihmuar shokët e tij, partia e tij për ta bërë kauz. Se kjo mund ta luftuar vetëm deri diku. Ka luftuar vetëm dhe shumë i vetëm. Ai nuk është frikacak, që t'jemi të bindur. Ai është bëgësira, se gjemë që kapet me gjerët e vogla. Ai, Saljani, nuk është frikacak. Këte hiqeni nga mendja. Nuk bën vaki të thot një njëri që Ervin Saljani është frikacak. E shim ju si gjyq politik ose dënim politik të... Tani do ndalemi të gjyqi politik. Tani të shikoni këtu. Kjo kast politike, ka rane pare punës... Se fjodhe personali dhe diku, Saljani i Gjafa, e? Po, është dhe ajo, po, pra... Se fjodhe për vlajnë e Gjafa. E vërteta është ndryshe, është këtë ndryshe. Tani për pak minuta ne do mundohemi të i bjem shkurë se imi dhe në gjelë. Shikoni se që ndodhë. Ervin Saljani duhet ta kishin kthyer në kaos, ta kishin ndihmuar Berisha, ta kishin ndihmuar Basha përpara, tjetri me radhë. Po, si ka vite, sa do 50 vite. Po, nuk e kthyen. Pse nuk e kthyen në kjo kast politike, nisa të them pak përpara, ka rënë që në momentin kur imagjinoni nga çfarë politike drejtohemi, dhe ju prisni drejtësi për Saljanin, për Dilaverin, për Altinin, për kameramanin, për tjetrin, më thanë jo, përderisa të ka thënë kryeministri i vendit Edi Rama që un vetëm për politikanë nuk bëj, domethënë nuk të lehet me fusësh duart në xhep. Atëherë kanë mbaruar çdo gjë. Pas këtij, kush vjen? Vjen Fatmir Xhafa. Fatmir Xhafa, mbasi ka i është kapur vëllai në konflikt që ka qenë konflikt interesi, ka prishur ligjet për të vëllain ai, që të mos sa deboj. Një, ka jo vetëm që ka prishur, ka marrë detyrën e ministrit të brendshëm përveç reformës në drejtësi, duke patur një vëllai në atë drejtim, në domethënë me drogaxhi, ka bërë edhe diçka tjetër që Rama ka thënë diçka që është flagrante, që çdo shtet në botë do bente të kundërtën. Do e kështë thirë uspaku Ramën, se ka thënë ne kemi ditur, e ka deklaruar publikisht, si që po e themë unë tani, ka thënë Edi Rama, ne kemi ditur për vlajnë ati që ka probleme me drejtsin, që është i strehuar në Shqipëri, dhe që po fshjet këtu. Me kushtetut është që ti nuk mund bësh pjesë një partije. Pjesë një partije nuk mund të behesh, por letë të behesh, letë marrësh dhe poste, letë i besh të gjitha. Kur të kapësh, duhet të shkosh në komisionin antimafje. Këte nuk ka bërë PD-ja, që e ka bërë vetë, po PD-ja gjatë kohës që e bëri, që e votoj vetë komisionin antimafje, që antimafia, komisionin antimafia nuk ka quar asnjë për vete, s'kishte si e kërkon të këte, ose s'don të ta kërkon të. Në fakt, Fatmir Xhafa duhet kishte shkuar për komisionin. Tani e drejtohë nana, edhe Rama duhet kishte shkuar të antimafia, se ka mbrojtur një mafioz, një drugaxhi, edhe është përfshirë, s'ke që bënë, në shtë influenza jo, është konflikt interesi, se ka konflikt interesi me të vlanë, pra në mbrojnë drugaxhiu. Kurse ki duhet kishe shkuar së zben në komisionin antimafia, të ishin kontroluar ato 500 milion lek që ka deklaruar, kam 500 milion lek, Fatmir Xhafa, meri ti 500 milion lek, apo kameramani apo unë me kredit papaguara, hajde meri, provoj një herë të bëni këte, i ka deklaruar se ka kontroluar kush pasurin, në vend që ti thonin, do të behet kontrol pasuror, i të gjithë pasurin stende, i njërzve të tua, dhe mbi të gjitha,
do të bëhet edhe kontrolli pasuror paralel me këtë, edhe i vajzës tënde dhe i dhëndrit tënd. Mos më ndërprisni këtu. Vajza e këtij, dhëndri i këtij është në lidhje me Erion Velijën. Kjo e mban. Kjo mos më thoni mua pastaj. Se unë ju kam thënë që në fillim dhe po përsëris. Altin Dumani më kanë thënë para ca ditësh një çerr nga këta demokratët, doli atje dhe tha Altin Dumani tha me Edi Ramën nuk pinë as kafe. Dhe unë i bëra një pyetje. Mirë me Edi Ramën i thash nuk pinë as kafe. Beja, të bëjë një pyetje, ha, thaj, ishte nga kuksi ai, gjoja burri mirë, edhe i them unë në sytë një kryetari të Partisë Demokratike. Është, po s'pej për me në emrin aty se u shkej për na. Dhe i thash unë, po Erion Velijaj na pin kafe, ngeljaj, jepi përgjigje këti zotërisë, i thash unë, edhe ma jep mua pres një javun. Kam pritur një javë, kam pritur një muaj, po shkej një vit, nuk më ka dhënë përgjigje. Asaj kryetari i Partisë Demokratike që unë bëj mohabet ditë për ditë me te, nuk më ka dhënë përgjigje për këtë. Duhet ju them, që Altin Dumanin e drejton Erion Velijaj. Për ndryshe do e kishte thirrur Fatmir Xhafën brenda. Hajde këtu, dhe i kontrolin pasuror, se je vëllai një mafiozi, një drugaxhi që po bën burgun atje dhe e ke mbrojtur këtu. Dhe preja dhe duhet ta dini se është guri më i rënd Fatmir Xhafa që e mban Erion Velijaj. Që ju kam thënë ka për të që ju kam thënë Erion Velijaj ka shka për të ngritur nga karrigja e bashkisë dhe ka për të shkuar në karrigjen e në stolin e qelis. Keni për ta parë. Se po s'ka nga e bugnat që mbajmë. Po nga që mbajmë. Në bile por bua duhet ju them që kocka më e fortë nga të gjithë që e mban të gjithë status quo e mafiozëve tek çajtë së majtë sot është Xhafa, Fatmir Xhafa. Ai është po deri sa fama e gjithë kësaj Partisë Socialiste. Mafioz pra, mafioz pra, mafioz pra po flas, un po them mafioz, deri sa arrin të ndryshoj ligjet për një vllan, për vllan mafioz. Jep dorëheqjen dhe nuk lejon spakun që ti bëj kontroll pasuror. Mafioz si që nuk dënohet nga spaku, por po pra them pra se nuk e lejon Altin Dumani që është i lidhur me Erion Velijaj. Prandaj, është vetëm nga politikanët, se janë që dënohet. Sepse në qoftë se futet brenda në kontroll pasuror Fatmir Xhafa, atëherë i dalin lidhje thash unë me Erion Velijajin dhe atëherë detyrohet të thirrin dhe Erion Velijajin brenda dhe bëhet muti mullar. Shembet e tani një pyetje nga ajo se si e shohin gjithë situatën me Saljanin. E shoh shumë optimist Saljanin, i qeshur, luftarak akoma dhe e tha që do të luftojë edhe kudo që të shkojnë, edhe në qeli. Por a mos është kjo le të themi goditje pra pa e marr pak kështu një krah tjetër komplet nga Berisha vet. Tërthora tani jemi se ky tani vjen që të bëhet fushata e zgjedhjeve këtu tjetër në burg. Tërthorazi Berisha është i goditur për vete, po Berisha asnjëherë s'e ka dashur Saljanin. Dhe një herë po ta presë. Dhe një herë po ta presë. Saljanin Berisha s'e ka dashur asnjëherë, se Saljanin po s'e ka dashur. Po s'e ka dashur se do. Bravo, kjo do e kishte kaluar Saljanin nëse Sali Berisha do e kishte dashur Saljanin, do e kishte bërë kryetar të FRPD-s. Po i futi stërkamsin atij, kaloi dhe bëri Këlliçin, kryetar të FRPD-s dhe tani ka Besart Xhaferrin. Di që janë si Saljani, asnjëri as tjetri, se kanë kapacitetin, as të oratorisë, as të kontributit në politikë, as të paraardhësve të tij, as të atyre që janë. Saljani, nuk Saljani e ka atë staturë, ka paraardhësi i tij e ka staturën, se Saljani njihet si ka qenë politikan, dhe kjo e ka staturën dhe ka retorikën. Këlliçi nuk ka asnjërin as tjetrën nga këto, edhe Besart Xhaferi nuk ka asnjërin as tjetrën nga këto. Berisha po ta kishte dashur, po të përsërisë edhe një herë, do e kishte bërë Saljanin kryetar të FRPD-s. Nuk e bëri asnjëherë që mos e ngrejë. Se don, por asnjë ta rrezoi nuk e rrezon. I duhet aty ku është. Por atëherë mos është kjo tjetër, pra krau tjetër që unë mendoj është këto duke goditur përmendet shumë emri ngresi figurë. Fitojnë të dy palët. Fitojnë të dy palët. Jo. Fitojnë të dy palët. Me këllë goditi që kanë darë, nuk e ngrejt figurë. Saljani ka berë si ka berë, dhe nga qenë të rahur eshte, pa nuk pranon Saljani të kaloj e Fort Kollaj në fustanin e Argitës. A i ka berë si ka berë dhe si ka ndejtur, se po ti kishtë ndejtur në bregushat e Saliut, dhe kishtë berë kryetar të FRPD-s, po nuk i ndejti. Këlliçi po, nuk ai derisa së ndetin nën brakushat e Saliut dhe lëvizje bëri u kthye bëri, ku diu se si, as nën fustanin e Argitës nuk pranon të rri. Prandaj nuk i duhet Saliut, i duhet shiko, Saliu ka një hapësirë të madhe me pushtetin dhe i duhen kufoma që të shkel mbi to për të shkuar te pushteti. Si kufoma? Kufoma politike. Politike po edhe po kufoma në kuptimin kufoma në kuptimin politik. Nëse shkon te njerëzori atëherë bëhet nami.
Po nuk e lënë se vin marinësat amerikan, vin marinësat amerikan, nuk e lënë. Tani për ta mbyllë tani se Rama quheti shumë të suksesshme pra këtë vendimin e gjykatës për Rama, Rama që kur në momentin kur që në momentin kur ka thënë unë nuk ju lejoj me fusnin e xhepa të bëni të bëj unë bëj vetting për të gjithë dhe për vetë nuk bëj vetting, nuk kemi i ka shkëputur. Ky shtet ka rënë. Rama është tani Tiranë, mo Tiranë, është duke të thënë mo. Unë kam këtu një portofol. Këtu. Dhe portofol unë paguhem me lekët e mia. Në qovë se dikush humbet diçka në autobus, e zemë ose në rrugë, me thotë nëzirë portofolin, me zorë, unë kam për të nëzirë portofolin dhe kam për të numrua lekë këtu, sa dilek kam, dilek. E di Rama ju ka thënë, unë portofolin nuk nëzirë, shkoni shkardhe, unë i ku të doni, se s'keni që me beni. Ka që më, që me kërkoni Ramën ju? Deri sa ka thënë që unë nuk pranoj të me kontrollojë pasuria dhe të vihem në veting, as politikanët e mi, ka që kam mbylluraj. Ne jemi në një tirani, kemi qenë në tiraninë e Berishës. Ne jemi në tirani, ky mos ndoshta do të na japi dhe ne, ty, mu dhe gjithë njerëzve ose edhe mediave, pra që të kemi kujdes kur flasim. Jo. Asigurim. Mos ndoshta po na mbyll gojë edhe me këtë për kallëzimet e rrema. Ai thotë jam. Ta përshkallëzoj më shumë që ju nuk mund flisni fare. Ai thotë jam kaq i fuqishëm sa s'duhet ja di për ju. Se ka tentuar disa herë edhe me këtë Kazan, janë kështu shpifim bën etj. Ata që nuk ka thënë ty Kazan, ai u ka thënë atyre, janë vërtet Kazan. Se ti kur vjen me një bluzë të thjeshtë dhe mikrofon të thjeshtë nuk të thotë dot Kazan as mua me këtë rroba dhe me këto veglat e punës që kam unë. Ai Kazan ju ka thënë Andi Bushatit. Ria sapo kaloi dhe jeni në rregull, jeni në rregull rrimik. Andi Bushatit i ka thënë po. Shumë përshtypje të komendet. Po, po, shife çantën e vogël si e ka, e ka pelën, luksaj, po si e ka ndërzija, i po hati, shkoni ja futu i depozitën nga ju që do flasim ne, në një ditë tjetër, inshallah jemi mirë. Prandaj duhet ju them unë juve që ky Rama i ka zgjidhur të gjitha. Opozitë përballë nuk ka, popull përballë nuk ka, përderisa ngopet me ujë depozite dhe me xhepin bosh, a ç'ti thuash pastaj? Ai e ka mbyllur atë punë. Derisa na ka thënë, përsërisë 100 herë, që unë nuk pranoj të më bëhet vetting si politikan dhe politikës në përgjithësi, që në atë moment kjo kastë politike ka rënë. Kaos ta bën te Berisha nuk kishte mundësi se ishte i zhytur deri këtu në korrupsion për vetë, si ky, si Meta. Dhe unë po ju them, çdo njeri shqiptar që shikoni duke kaluar, lart, poshtë, këtej, majtas, gjathtas, anash, nga do që shkon, çdo njeri është më i mirë nga Ilir Meta, Sali Berisha dhe Edi Rama, nga çdo shqiptar që të shikosh. S'ka mbyllje, nuk ka mbyllje më të bukur, kjo është ajo që për gjithë ju që ne nuk kemi asnjë lloj lidhje, siç e tha dhe zotëria, jemi me ju. Kështu që zgjohuni, nuk kemi asnjë lloj interesi. Merrni fatet e vendit në dorë, se këta horra kanë marrë gjithçka. Nuk kanë që ti marrin më këti vendi, atë ditë po përsërisë se të për zjasë shumë, se zdojë të zjatë. Atë ditë kur ta shikoni Edi Ramën që do kaloj derën në spak, atë ditë kush do të futet në politikë, do futet për të dhenë, jo për të marrë. Në qovë se ka djemë dhe vajza shqiptarë që duan të bëjnë diçka për Shqiprinë, ata do dalin dhe do bëjnë diçka të mirë për Shqiprinë. Kur të kaloj Edi Rama në ndërën në spak për të pytur për këto dhe për të tjera. Dhe se pasat në qovë se thirët në spak edhe Edi Rama, nuk ka birë kurve që të mos thirët ma. Të gjithë janë të vegjil. Dhe i tani janë të gjithë të mdhej sepse fshihen pasat i ajë është me i madhi. Kur ajë të ullë kokën dhe të futët në spak, atë ditë mbaron gjithë shka. Mbaron kjo tragikomedi e madhe e këti populli. Zoti Levert, falenderoj shumë. Gjithë të mira. Unë përpiqem të ofroj atë kontributin tim me hallë, me punë. Ky jam këtë thamë. Dikush ka mendime më të mira se unë leti thotë, unë këtu jam i hapur, ti dëgjoj, edhe të heshtë unë të flasaj. Po dolin dhe një, për s'kam për dalë që kanë interesë.